Kurën tuaj, Zoti Kurti ka marë pjesë në tubimet tuaja. Vetë në ditën kur u takuat ju, ishte edhe një farë këshilltari Zoti Çoku aty me ju, i cili një ditë më herët në rrjetet sociale shkruante zjetër për kandidatin shqiptar, se po zgjedhë kryeministër i Republikës së Maqedonisë së Veriut. Opinionin në Kosovë unë sqaroj disa gjëra shkurt, do të mundohem shkurt. Për shembull 2008 në Maqedoni kishte zgjedhje parlamentare, të jashtëzakonshme. Mbas pësimit në Bukuresht, kur Maqedonia, samitit të Bukureshtit, kur Maqedonia nuk u bë antar i NATO-s, kurse Shqipëria dhe Kroacia u bën. Në ato zgjedhje, për shembull, të gjithë eksponentët e PDK-s Kosovës, e u thequr nga Hashim Thaçi, kanë qenë në fushat në Maqedoni, shumë aktiv. Të gjithë eksponentët. Dhe askush nuk ka thënë gjysë fjalë të keqe. A ka qenë edhe Zoti Thaçi? Jo. Eksponent tjerë të gjithë. Përveç Zotria Hashim Thaçit. Që i bie nëse po themi se s'ka qenë mirë atëherë, tash vetëm sa u avansua kjo jo e mira. Jo, në qoftë se kryeministri dhe kryetari i partisë. Për shembull, ai bie kështu. 2019 Zotri Albin Kurti atë në opozitë në Kosovë, në 2-3 tubime të Zotri Bleni Mrekës si kandidat për president ka qenë prezent. Por ka qenë kandidat i vetëm shqiptar dhe ishte i përkrahu, siç e thatë ju edhe për te partive. 2021-shin për shembull, ka pas një luzik. Erion Veliaj ka erdhë për përkraje të ish kryetarit të komunës së Shkupit, bashkisë Shkupit. Erion Veliaj, asnjëherë s'ka qenë kryeministër. Ishte... Jo, du të them, unë kam mik Erion Veliaj, pa dyshim, po ka erdhë. 2020... Po thëmë që s'krahason me përkrajen një kryeministri aktual dhe një kryetari partije. Të gjoni, 2020 në Zotri Albin Kurti ka qenë shumë aktiv në zgjedhjet parlamentare, në kanë dimu. Gati se çdo tubim tonin në Maqedoni, 2020 në zgjedhjet parlamentare. Gati se çdo tubim të Aleancës për Shqiptarët dhe Alternativës, ka pas eksponent të vetëvendosjes, dhe në tubimin e fundit në Shkup ka pas video paraqitje për shkak të pandemisë. A i bie se Zoti Kurti në vazhdimësi ju ka përkrahur ju, apo jo, këtë po thaj? Ne kemi relacione korekte me Zotri Kurtin, kur kemi qenë edhe ne në opozitë dhe ai në opozitë. Edhe ne kemi erë... Po pranoni që ju ka përkrahur? Absolutisht. Jo tash, në vazhdimësi ka pas një përkraje për... Për ju, më të madhe se sa për BDI. Jo, tash, a i kare me siguri raporte dhe me BDI, nuk them. Por a mund të ketë qenë kjo përkraje nda jush që pas ka pamundësuar edhe një vizit zyrtare ndoshta Zotit Osmani në Republikën e Kosovës? Nuk e besoj... Zoti Kurti ka preferuar opozitën. Nuk e besoj... Të gjoni, me Zotri Kurtin kemi raporte shumë korekte, njësoj si kur kemi raporte shumë korekte edhe me Zotri Ramën. Për ne, të dy institucionet kryeministra shqiptar dhe i Kosovës e i Shqipërisë, janë personalitetet të cilet gëzojnë autoritet dhe kanë impaktene në Maqedoni. Jo në Maqedoni, çdo kundi. Edhe mirë që i kemi dy shtete shqiptare, dy kryeministra cilësor, të cilet vazhdimisht janë munduar të facilitojnë dhe të ndihmojnë proceset. Edhe për Zotri Ramën, unë mund të them, 2017-ën e kishim atë platformë të Tiranës që u bë buje madhe. Vaj u munduar të facilitojnë në Maqedoni. Edhe para një viti në amblodit e gjithë partit shqiptare, her pasere komunikimi ju nuk ka qenë bash ashtu si duhet. Edhe ka ndërky Zotri Rama, jo, ndërmjet partive shqiptare në Maqedoni, ka facilitu për t'i relaksua të marrëdhënie, që ka bë mirë. Edhe Zotri Kurti, në disa raste në ka ndimu, dhe përsëri besoj se në ndimon, besoni se ne jemi shumë krenar që kemi raporte shumë korekte me dy kryeministrat shqiptare. Keni ndryshuar ju mendje, se fillimisht është raportuar se s'keni dashur t'jeni kandidat për president? S'kam desh, po është e vërtet. Do më thënë, një propozim i parë ka ardhë prej partistime që të kandidoj si president shteti, edhe unë s'kam qeni interesum. Pa, Krenar Loga që është ministri i drejtësis nga partia, ose ish partia juaj, varsisht se si shijet, kishtë të thënë se ju kanë propozuar edhe ju, edhe Zotit Ziadin Sela, që të bëni kandidat, po e citoj, jo tha për jashtoj me çdo çmim, po ka qenë para disa javë kur i kam thënë po kryetar kandidohu për president. Jo, një njeri që nuk pranon ta kandidoj shtëpia vetë, si mund ta pranoj ta kandidojnë shtëpitë huaja. Ju uroj rrugëtim të mbar andej ku kanë shkuar dhe më pak t'i shërbej VMRO dhe pëmënes. E keni dëgjuar këtë deklaratë ministrit Loga.